Rrezikon deri në 5 vite burg, juristja Gjikondi parashikon fatin e Dakos dhe lëshon bombën në politikën shqiptare. Juristja Brigjita Gjikondi gjatë një interviste televizive ka folur për arrestimin e ish-kreut të bashkisë së Durrësit, Vanqush Dako. Ajo tha se Dako rrezikon deri në 5 vite burg, por sipas saj ish-kryetari i bashkisë së Durrësit nuk ka vetëm ato mëkate që janë bërë publike. Sipas Gjikondit, Dako është një nga personat më mëkatar në politikën shqiptare, ndërsa shtoi se ka edhe të tjerë kryebashkiak që kanë abuzuar dhe po vazhdojnë ta bëjnë që mund të jenë subjekt të spa. Ajo tha se Dako është ndër të parët dhe se do të pasohet nga shumë të tjerë. Ai është akuzuar për shpërdorim detyre dhe dënim, me i shkon deri në 5 vite burg. Unë nuk mendoj se Dako ka vetëm këto mëkate. Unë mendoj se Dako më mëkatari në politikën shqiptare në abuzimin e pushtetin. Në momentin që ka shumë kryetarë të tjerë bashkiak që kanë abuzuar dhe vazhdojnë të abuzojnë, të cilët mund të ishin subjekt i spak. Më ka trishtuar lincimi në rrjetet sociale me logjikën se si funksionojnë shqiptarët, që kur jenë në pushtet pavarësisht se mund t'i din gjunahet nuk arrin të tregojnë, por në momentin që ti ke marrë 8 vjetën fillon një lincim publik, çka tregon për një nivel jo të lartë demokratik të formimit të publikut shqiptar. Unë mendoj që Dako është një ndër të parët që do të pasoj shumë të tjerë. Nuk mendoj se është vullneti i spak dhe kreu të saj, por duke parë dhe çështjen e mediut sot dhe duke parë prezencën e ambasadës amerikane në gjyq dhe duke ditur për listën e non-gratave dhe se me sa shikoj unë aty po vërtitet dhe procedim nga spak, pavarësisht se mund të merret me një lej pallati.